حي على الفلاح. Historia na tregon vëllezër se ka pasur burra të mëdhej musliman të vërtet, të cilët kanë pranuar me ranë zjarr, por Allahu Azza wa Jall shirk mos me i ba, me ranë zjarr, me vdek, me sy e qelë dhe me dëshirë, por me dal prej dinit islam. Asnjëherë dhe kur njëherë nuk vjen shprehjet e muslimanit. Shkojmë në fillim të islamit, i kthehemi historisë pak mrapa dhe shohim zbritjen e parë të islamit, se si musliman, pasi që ndriçuan zemrat e tyre me nuri dhe me dritë të Allahut Azza wa Jall, pasi që ky islam u ndryshoi gjendjen e tyre për 180 shkallë, e kuptuan ëmbëlsiren e imanit, e shijuan kënaqësinë e dinit të Allahut, patën dëshirë të madhe që këtë din, këtë islam, këtë kënaqësi shpirtërore të përcjellën edhe njerëzve tjerë, të nxjerrë njerëzit e tjerë nga errësira, nga humnera, nga adhurimi Rabbëve të Allahut në adhurimin e Zotit gjithësisë, Zotit të Rabbëve të Allahut Azza wa Jall. Dhe filluan të dalin edhe jashtë gadishullit arabik për ta përhapur nurin Allahut Azza wa Jall. Në vitin e 19 të hijretit, Omer ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, Allahu pas qeni kënaqur me te dhe me të gjithë ata burra të mëdhej, e dërgon një ushtri të vete në luftë kundër bizantinëve. Në atë kohë mreti i bizantinëve ishte me emrin Kajsar, dhe ky Kajsar o shqetësua shumë kur e kuptoi se muslimanët u janë vërsulur dhe pallatit e tij dhe mbretërisë e tij u janë drejtuar. U shqetësuar pa mas, u përgatit në maksimum dhe i urdhëroi ushtarët e vet që nëse kanë mundësi një rob musliman, një ushtar të muslimanëve, nëse zëjnë rob me ja sjell këtina në pallat për ta shiquar se çfarë njerëz janë ata, për ta shiquar se çfarë bindje kanë ata njerëz, kush janë ata, çka dojnë ata njerëz, çka i pengon ata, pushteti jon dhe diktatura jon e shndruar dhe shfrytëzuar dhe përdorur ndaj popullit bizantin të krishterë në atë kohë. Don Allahu i madhërum me kaderën dhe caktimin e tij dhe nduar të romagëve qufar, bjen një shok i pejgamberit alayhis salam me emrin Abdullah bin Hudhafe. Ky beduin dhe katonar dhe fshatar i thjesht, i cili nuk bante asgjën vetveten e vet përpos atë iman të madh, i cili peshonte më shumë dhe më rënd se sa të në kodrat e bizantinëve dhe krejt ushtria e tij dhe atë armë të cilën e kishte në duart e tij. Sillet ky person, ky shok i pejgamberit alayhis salam te Kajsar, mbreti romakëve. Mbreti ishte person i zgjuar dhe dinak, i njifte njerëzit mirë në shiqim të parë, i studiant të mirë dhe dinte t'juvin të atyre nga dobësit e tyre. I tha këti robi Abdullahit, pranohe krishterizmin dhe je i lirë, ndro dinin tanë, dil prej dinit tanë, gjveshu prej imanit, bëho qafir dhe të liroj. Ky i tha, wallahi, nuk kam mundësi me ba një gjatë të tillë, nuk kam mundësi me ba një gjatë të tillë për jetë.
Atëherë kur e pa se ky është i vendosur, e ndroi taktikën e vet për ta provokuar dhe sprovuar atë burr të madh i cili ishte para ti mbretit të madh bizantin, dhe po i thot: bëhu i krishter, ndro dinin tënd, unë po e shoh se ti qenë ke njeri i zgjuar, njeri i mençur, njeri i vyshëm, dhe fitova në ty e besim, ndro dinin tënd, po të bëj akran pushtetin tim, dhe gjysmën e pushtetit po të japi, dhe jo vetëm kaq, por po të martoj edhe me bijen time. Oferta të mëdha e ju janë afruar Abdullahit përballë dinit islam, me marrë gjysën e pushtetit bizantin, me marrë vajzën e mbretit, ku ka gjasa shumë, mas vdekjes së mbretit me marrë pushtetin krejt, por në anën tjetër me lanë dinin islam, me dalë prej këti dini islam, pa u kujtuar fare, ky burr i madh, po i thot me krye lartësi: wallahi që nuk ka tjetër pas ti, krejt pushtetin tënd dhe pushtetin e arabëve dhe pushtetin e dynjas me malan dorë, se sa një qelën e të syrit, sa një kapak i syrit, nuk pranoj me lshue dinin e Muhamedit sallallahu aleyhi wasallam. Jo me dal prej dinit krejt, por as një pjesë të dinit, qofte edhe sa me mbyllë syrin, nuk pranoj me dal prej dinit Muhamedit aleyhi salam. Çuditet shumë, me fjalët e vërteta, me fjalë të rënda, të cilat dalin si vetima dhe tingëllojnë rënd në kokën e mbretit të bizantinëve. Çuditet me këtë njeri, i cili është rob, i cili është në duart e tyre dhe kanë mundësi ta ekzekutojnë në çdo moment, megjithatë me rrugëzim, me i folë këtu fjalë të rënda dhe të mëdha. Çdo njeri nuk mund ta bëjë atë. Ndron metodën dhe i thot atëherë: pra, kam me të vra. Gjelati afër porrin, shpatën e kanë zjerrur prej këllfit, nuk pret tjetër vetëm urdhrin e tij, dhe kryt e Abdullahit i shkojnë tokë: kam me të vra. Ky po i thot me plot iman dhe me plot gojen: bë çka të dush, çka të dush bë, por unë dinin tem nuk më i mendro. Atëherë urdhëron me marrë dhe me kryqëzuar, duart me pranga, kamt me pranga me zinxhir, me kryqëzuar, dhe i thot: kam me të vra. I urdhëron shejtar të vet, me gjuajtur me shigjet, dhe i thot: mos ja qillonte, por afër duarve të tij. E ky po ja paraqet çufrin, po i thot: në rofen, ai po thot asnjëherë. Pastaj po i thot shejtarit: gjuje afër kamve të tij. Pra po ja paraqet çufrin, pra po e mohon. Po e mohon. Nuk lëhatet burri i vërtet, nuk trënditet muslimani, më let e shkull një kodër, se sa rajt e muslimanit, të cilit jashtë mbushur zemra me iman. Atëherë ndron metodën, urdhëron mbreti me sjell një kazan të madh me vaj, mja ndez zjarrin për fundi,
deri sa të vlon ata vaj, pastaj urdhëron dhe sjellin një rob të muslimanëve dhe marrin syje të Abdullahit dhe hudhin atë rob të Zotit atë musliman, pa pyetur fare në atë kazan me vaj të vluar i cili po gurgullon. Abdullahi po shiqen me sytë e vet se si mbrenda pak sekundave trupi ati muslimani u shkrije dhe mbetën vetëm shtrat e tij. Dhe tash po i thuhet prap Abdullahit, ndroje dinin tënd, ndroje dinin tënd, e ke shansën e fundit. Vdekja afër, me syën ball po e sheh vdekjen, ndroje dinin tënd, ose gjet ajo çka i gjet shokun tënd. Abdullahi refuzon, nuk mund të bëj ball, të ndroj dinin, e qysh ka mundësi muslimani të ndroj dinin. Zjarri është ndezur, vaji po vlon, i ka dy zgjedhje, ose me dal prej dinit, ose më hudh në atë zjarr, në atë vaj të vluar. Kush ja mund, imani i fort, apo friga ndaj vdekjes dhe dëshira për të jetuar, refuzon. Atëherë mbreti i çuditur prej këtij njeriu të rrallë thot hudhne, hudhne, mbytne dhe ekzekutone. Pa u kujtuar fare, ushtar vrapojnë dhe shpejtojnë për ta zbatuar urdhrin e mbretit të tyre. E kapin dhe po dojnë me hudhur në vaj të vluar. Njëri prej ushtarëve po e shef se Abdullahut i dualin një pik lat nga syri, i dualin një pik lat nga syri, i rjedhi një lat prej ati syri i cili nuk din të kaj nga friga e vdekjes, nuk din të qaj dhe të letoj nga friga e vdekjes, por qanë nga dashëria e Allahut të madhrum. Kur e vrejtja i ushtar se Abdullahi të rjedhi ajlat, shpejtoj të mbreti dhe i tha se Abdullahi po kam. Mbreti tha nalno, pritni, mos e hudhni në zjarr, mos e hudhni në vaj të vluar, ma sillni këtu. E ja sillen afer dhe i tha bëhoj krishtar, ndro dinin, dil prej feje, duke menduar se ky po tutet prej vdekjes, duke menduar se ky i ra pishmani dhe u pendu se i refuzoj ato oferta të mëdha dhe tash po don me i pranuar. Tha jo Allah, nuk e ndroj dinin, nuk dal prej dinit. Çuditet edhe më shumë, çuditet edhe më tepër. Dhe i thot, më trego pra mua pse po kanë, më trego pra atëherë pse po dalin lët. Qka o mërmendja juve musliman, qka është përgjegje Abdullahut, ati burë të madhë,
i cili është edukuar me Kur'an, i cili është mbushur me iman, i cili pranon me ra në zjarë, por nuk pranon me dal prej dinit islam, a thua se qka dhe cila është përgjegje atina, ndëgjon e mirë, thot po qaj, sepse o kujtova se tash po vdes, se tash po vdes, dhe i thash vetës time, e kam një shpirt, edhe këtë po jepi për hir të Allahut, e mjeri une, ti kisha pas shpirta, sa qime kam në trup, e krejt këta shpirta me i fliuar, për hir të Allahut të madhrum. Allahu Ekber, ti kisha pasur shumë shpirta, sa kime kam në trup, me vdek për Allahun, me vdek për Islam, nuk kaj se për më hudhen zjarë, nuk më ndëlloti mua, por më ndëlloti pse veç një herë, po vdes e nuk kam mundësi me bok se pun të më dha, me dek për Allahun Azza wa Jall, ndërsa me dal prej dinit. Një gjatë t'il nuk vjen shprehje të Abdullahi kur dhe për jetë. I çuditur edhe më shumë, kymret i madh, i asaj perandorie të madhe, i thot, atëhere prati burr, apo pranon me mputhurën ball, me ma puth ballin dhe po t'liroj, je i lirë. Abdullahi u kujtua dhe i tha, t'puthin ball, por me kush që më lirua mua dhe krejt të robt muslimon, dhe krejt ata muslimon, ushtar të muslimonve që janë rob të ti, me i liruar ata dhe mua të puthin ball, për ndryshe nuk e bëj. I tha po, o afrua, e puthin ball për hatër të vëllezërve muslimon, jo për hatër të vetit vet, po për hatër të vllaznive, me i liruar nga burgu, me i liruar nga robnia, o afrua e puthi ate, dhe i tha shkoti, dhe krejt robt muslimon, jeni të lirë. O nisën për në Medin, ku ishte Omeri radiallahu anhu, a i burr edhe maj madhë se sa kjo Abdullahi, a i rabi devatshëm edhe me i devatshëm se sa Abdullahi, i mriti lajmi Omerit para se me mri Abdullahi me shokët e ti, se qfar punë të madhe ka bërë Abdullahi. Omeri u quen kam, i urdhëroj Medinasin qytetar, me dali me prit për para, e pritëshin si një hero të madh, si një burr të madh, dhe Omeri po thët, o ju njerëz, hak, obligimit çdo muslimani, është me ja puthur kokën këtij burrit të madh, dhe unë jam ai i cili i pari filloj me puthën ball këtë burr të madh, dhe ju me pasani mua se kështu duhet të veproni të gjithë. Po vëllezër musliman, kënaqësi e imanit, lezet dhe prehje ushqim i imanit, është që muslimani ta doj Allahun Azza wa Jall, ta doj pejgamberin alayhi salam më shumë se çdo kënd tjetër, ta doj vllaun për hir të Allahut dhe të urrej me ra, me dal prej dinit të Allahut, pasi që Allahu ja ka udhëzuar, e ka udhëzuar atë dhe ja ka ndriçuar zemrën me iman, qysh urrejnë me ra në zjarë, bile më leht e pranon,
zjarrin dhe vdekjen, se sa që e pranon me dalë prej dinit të Allahut. Tutni Allahut vëllezër musliman, lutni Allahun ma forcu imanin në zemrat e ju, bini istikfar për vetveten e ju, për fëmijët, familjet dhe për krejt musliman, dhe dijeni se Allahu Azza wa Jall është falës dhe i mëshirshëm. Astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.